shikues së Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë para shikimit të motit për sot dhe nesër sipas dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga kushtet atmosferike të qëndrueshme, moti ka qenë i kthjellët me vranësira fare të pakta dhe kalimtare në mesditë dhe pasdite. Ndërsa era ka frymë me drejtim nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi 5 metër për sekond, valësimi në Adriatik dhe Jon ka qenë një ball. Ndërsa temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 4 deri në 20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri në 26 gradë dhe në bregdet nga 12 deri në 25 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së mërkurë, moti parashikohet të jetë më i kthjellët dhe me vranësira fare të pakta dhe kalimtare. Mjegulla do të jetë prezente në orëqim e mëngjesit në zonat luginore, ndërsa era do të frymë drejtim nga veri lindje dhe veri perëndimi me shpejtësi 5 metër për sekond, ndërsa përgjatë dijes bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitojë shpejtësi deri në 8 metër për sekond. Valësimi në Adriatik dhe Jon do të jetë sërish i ulët i forcës një ball. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërme ai do të vihet ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellët me vranësira të pakta dhe kalimtare kryesisht në orët e mesditës. Për sa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme, përjashtim do të bëjë Europa qendrore dhe ajo veriore, ku do të kemi kushte atmosferike të paqëndrueshme, do dominohet kryesisht nga vranësirat dhe nga rreshtet e shiut. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë me Rakofshin.